patën afrimitet brënda shtëpis. Graniti flet për lidhjen e Fifit me Adisin, është dramatizuar pak. Fifi dhe Graniti patën një afrimitet brënda shtëpis, I cili përfundoi shpejt dhe dyshja vendosën të mbesin shok. Pas bërjes publike të lidhjes së Fifit me Adisin, në storin e Granitit u mendua si ishte një kunj për këngëtaren, kush është falso ose real, tani duket shumë qartë, ka shkruar ish banori në ato ditë. Ndërkohë, çdo gjë u mor si një dedikim për Fifin, por çfarë ka thënë ai ditën e sotshme? Patjetër që jemi miq, e kemi deklaruar këtë, që nga java e dytë e kemi cek që do të ngelemi shok. Është dramatizuar pak, por jemi shok të mirë. Jam gëzuar shumë, më ka gëzuar fakti që ka bërë lidhje të re dhe shqyrë që ka një njëri në kra. Urime Fifi, ishalla jetë gjatë dhe të trashgoheni, ka thënë Granit Cani.